Përshëndetje gjithve, mirë se vërë këtë video të re. Kjo video ka më kom pak ma ndryshe pi videove tjera. Ata që për cilin kanalin e din që unë kitë kanal shka flas për bodybuilding. Po, pak ma ndryshe ka më kom këmë folj pak për jetën teme. Qysh ku mardh unë në Turki, e kështu me ratë shka jem të bon. Edhe muni me pas një, qysh me tha një biografi temën për me ditë ku shqa mun. Edhe heja vlen me ndje këtë kanal dhe shumë sene tjera. Kret, tashtë unë jam këtu, në Turki, jam Stambol. Jam vitin e tretë stomatologi, për mjek dhëmbëve. Edhe ku marrë këtu, me anë bursave, fitoj, jam marrë bursë për shtetit Turkis, edhe studioj pa asë një cenë. Nashta keni qef edhe ju, na i kush marrë për me studiu, ku mi spjegu do sene që shku marrë dhune, edhe si pas asoj, vendos një edhe ju, a ja vlen, a nuk ja vlen. Unë që sapi bjerë, tashtë 4 vjetë shkollën e mesme, plus 3 vjetë, fakultetin, 7 vjetë gati është që jam Turki. Shkollën e mesme, unë fillim, kretin fillim. Pat, djallallës temë u konë këtu. Edhe më ka kallëzu qështu është shkolla, marrësh edhe burs, edhe të mësojmë për fe, edhe për gjithë shka. Se janë imama tipi, bjerë ka edhe landet fetare, edhe landet shkencore, se kreti ku marrë përshanë edhe biologi, fizikre, po kemi pas edhe kuran, edhe arabisht, edhe kështu e shumë gjana tjera. Mu më ka bërë shumë mirë ka kjo ona pëse ku masi se ku mësu plus arabishtën, plus turqishtën, dy gjuhë treja, edhe plus ku mësu për fe, edhe ku mësu landet shkencore. Po për fështirë a u konë shumë fështirë, po pa fështirësi s'ka letësim. Kështu që fillim, këtë fillim, u konë vitit 2014, pi bjera po, 2014 në prajrët parë kur pa ta arë këtu në Turki, pa ta apliku njerë ma herët, para 2014, zëme pi bjerë 2013, po nuk jem pranu njerë, ma ndi për herë dytë e këmë provu, 2014 në këmë pasë qështënata, na fakën edhe ku marë këtu. Êshtë Turkije Djanet Vakfëj, tëjnë, është ajo organizata e cila i bjerë më zonësit, nuk janë vetëm prej Kosovës, po ka prej gjithë vendeve të botës. Shkolla tona janë shkolla internacionale, prej Afrikës, prej Azis, prej Evropës, Balkanit ka edhe me prej Shqipnis, prej Sërbis ka, prej Malit Zi, Kamos, këmë pa bilet, këmë pa edhe shumë shok këtu, internacional. Edhe ka kjo ona ju këshëm preferu nëse kini qef, përshama shumë mirë, përshak si nesër mas nesër donë me shku me na i qëtet tjetër, edhe direkt bjerë men qaj shoku edhe mande e thiri që i shkru në mund është me shku është shumë mirë ka kjo ona me këqyrë. Kështu, ku marrë këtu 4 vjetë, ku më studiu që shtash me drejse, ato brenda 4 vjetëve u ka është pak fështirë për shembul, se nëse nuk e kini shumë gjendin e mirë ekonomike, keni mundë një pak me hek vështërsi, se përshak se bursat nuk janë qaq të ndhaja. Sa i patëm i marë atër diku 150 tele i bjerë, tashti me këqyrë me eurën e tashti të gati u ka barazu pi bjerë 15 euro pi bjerë në mujë si kemi marë, me këqyrë kështu hol e hol. Është pak keqë është ka kjo ana, përshak bursat janë shumë dopë datë shkollës të mesme. Ama për nga ana tjetër shumë sene ku mësu. Për pos jetës shkollës që e ku mësu këtu shkollën si shkollë, ma ka mësu që me thonë edhe atë dersin e jetës. Pse? Se jëmë konë vetë jëmë konë. Një sen që ku më dash me bo, u desh vetë, ane krena. Më ka bo matë përgaditën për jetën. E shohën e kur shkojnë Kosovë për shembull, personat më shtemë ala janë shumë dëmvarëm. Nane që me bo në këta, babë që me bo në këta. Pa baba, këtë partë jo babës, jo kështu, jo ashtu, nuk janë hedhë njetë, që me tha, ala nuk janë përbalu me sfidat e jetës, se shumë të qishë për bjerë kësë që po foli, si une falesin qka ku mbo, po. Nëjse, po du mi ju të regu kështu, për shambull une në fillim, kur pa të arë këtu, u kanë klasën e 9, së pa ta shkum fitness, klasën e pi klasës 10 ja pa ta fillu, e moj men të paguishëm 100 tele fitnessin, bursën e ku pas 150 tele. 100 tele e paguishëm fitnessin, me 50 tele i ndajshëm pak për ushim, pak përse. Mos ta keq kuptojmë ushimi, na e kena pas fal, kështu 3 herë në ditë, për shembull mëngjesin, drekën edhe darkën e hajshim në konvik. Drekën e hajshim në shkollë. Ama për kështu, normal kështu shtojsh bodybuilding, jo na i vezë me hunger ma tepër, jo na i qumsh, diçka blishëm që si sene, me që ato 50 tele. Sa vi bjerë, dhe me logarit në kështu 10 euro me pagu fitnessin, 5 euro brenda mujt mi arqunë për që si sene. Për me hek fështirësi kemi hek. Po, që shtash edhe ma herët, pa hek fështirësi s'ka selamet. Ashtë kjo kështu. Tashti për shambu,
Unë e moj men, bileni herë, se nuk mu shumë e marrë kile, se unë jam pak një person i holë me zorë marrë kile. Edhe të kështë jam duhe shvangër, shumë. Shka, para më nështë që pa ta bo një mujë, s'pa ta shku hiqin fitness. Edhe hajtë të shumë ku me ble dënera janë kështu, dënera, e dini nashta dënerat e Turkisë që shumë, po jam pak me i njyre, me sene, edhe i të shumë, masë s'ku me pagu fitnessin, me që të pare ku me ble qdo dit ka një dëner ku me ble. Edhe qëtu pa ta bo gati një muj pa ta shku, një muj s'ku më shku ma pak, pëse se u smura, u pa ta smu qaq keq, zarë më ka helmua, po zdi qka shumë vjell shumë se, këtë që ato kile shka i mura, i mura ja 5 kile pi fitnessit, ku se hajtë thasht thasht marrë kile, ta lo qështu me dënera me sene, edhe që ato kile shka i ku marrë, edhe që ato i ku mhup, edhe qështu smuna shumë keq, që andena apet janisa fitnessit e lasht që ashtu se, nuk është mirë mongër që ashtu veç gjithë ditë senin e njëjtë edhe pale aty mishi që shu ka bo më shkur qip më ka preke edhe mandena ku më vazhdu qështu. Unë, kjo video nashta ka më kom pak edhe video motivuse për do persona. Për shambu qka kini ndorë mundoni me bo matë miren. Unë për shambu në shkollën e këmë pasë që ato momente jo mundu maksimumin tem me dhonë edhe shqyrë zotit ku marit gradë jo më bo maj mirin atë shkollë që ka kom prej 400-500 vetave. Edhe këmë fitu është një bursë, ja ban gjitë Tyrkia e bursa, JTB. E këmë fitu direkt, këmë apliku, i që pa probleme. E këmë pas pëse se më ka një pari i shkollës. I pari, i dytë dhe i treti, i këtyne shkollave, për shembull, që e fitoni me dresin, nëse e fitoni, nëse aplikoni për me fitu. Nëse e zënë shven në parë, dytë, tretën, e fitojsh këtë bursën JTB. Kjo është një bursë shumë e mirësh, për shkak se për shembull, unë universiteti jam i ka 5 vite stomatologjia. Brenda 5 viteve, unë nuk paguj as konvikt, as ushqim, as shkoll, as kur gjo. Edhe plus marr pare, 800 tele i bjeri marr. 800 tele, qëta është që u ka asit pak është doptësh, diku 80 euro i bjerë, 80 e diçka euro, qëta është për dini ekonomia Turkisë është katastrofa, zoti. Po, elhamdulillah, zoti, zban mua në ku, po më dalin, qëto sene, po më i blej, pak për mdej dhe ati pak shtu, për blej do saplamente, do sene. Edhe qështu për vazhdoj. Po, ta shti, muni me thonë do veta, pëse s'ke nejtë në vend të ndim, pëse s'ke bo ashtu. Unë ju më kanë gjithmonë zonës i mirë për anës shkollës. Edhe këm pas qef gjithë me studiu, jam mjekësi, jam stomatologi, bile, që atë vitë që nuk u pata pranu për më arë në Turki, atë vitë e këm vazhdu shkollën e mesme, Luciano Motroni, të edini shkolla e mjekësisë në Prizren, se unë jam nga Prizreni. Edhe jëm zgjedh dhe aty jëm kanë ndërnëzonsat më të mirë të klasës asi. Këm pas qef gjithë mjekësisë sene, po edini në Prizren nuk është shkolla e mjekësisë, për këtë arsye duhet me shku jam Prishtinë ose diku tjetër, edhe në Gjakovë me sa e di është. E për me shku atje, normal që po duhet buxhet me pas, jo me pagu konviktin, jo me pagu shkollën, jo shpenzimet, se për shembull stomatologjia, unë qëta që studia, disa shpenzimet i ka, duhet me ble dhamë që i gryna, jo aletet, jo senet, plot, kur bekqyrish, po del shumë. E unë qëta shti, kështu e kum logarita, ta një më kanë nashtë edhe ma i vogël, pak ma me shumë me ndjenja, ah, ku me shku në Turki, ku me shku në Turki, e kum pas që ashtu, po, kur bekqyri ka një nëmë, po thamë, bile shumë mirë, kum bon, që kum marë, se, ne, najherë, na, s'pi logarisim do sene, po jena mirë, që aty hajtë se mirë, hajtë se mirë, pe këqyri mandina, kur po këqyri mrapa, na ka shku jeta, që kina bon, hiq kur gjon. Ju këshën preferu juve, ku shini të e këqyri, na shajni alat, dvegjel, qëta shti. Këqyri hedhni hapat sigur, menoni pak ma largë, mos menoni vetëm për qëtash ka mirë janë. Menoni pak qëka po do një mu bon, qëka kini një qëllim, bane një qëllim për shambull, qëte një tonë dhe një qëllim. Unë po du mu bon për zonë doktor, unë po du mu bon qështu, unë po du mu bon qëky. Mandena ja nisni qatë qëllimin e ndoni pjesë. Pse? Se direkt normal nuk mush mi kalu 10 shkallë, dush me kalu ka një shkallë. Po kryesoria e dim ku po dojna me shku, nëse nuk kemi qëllim, jemi të humt. Për këtë arsye kështë më thonë, edhe që ta shumë për vetin të me logarita, thash, me bo me nejtë në Kosovë, që shku me mujtë mi a bo në Prizren, e kemi shkollën e arsimimit, në regu, nashta kështë mujtë më bo një profesor, me dhonë mësim, po nuk ka qenë dëshira e me shkur të qirë, ku pas qef mu kanë diçka ma shumë edhe pak ku sakrifiku për shambu për familjes, nuk mund mi pasi dikush tjetër që i ka gjithmonë afër, po duhet mi pak me hek që me dalë, me kalu i shala vinë edhe ditët e mira, edhe juve për shambu ku shdoni me apliku nëse e kini qëllim diçka, unë ku mi ulanë edhe Instagramin tem, është Mustafa Berisha edhe një A,
nëse doni mi uni mu, për shembull, po doni marr ose në Turki, mi u kallxu çu shkon puna për më apliku, për më ndoshta e bën edhe në një video, ju kallxoj kret kështu me detaje, çfarë mënyra ka për më shumë të marr në Turki. Edhe çu shto është, kanë janë on, çka është mirë për shkak se çu tash më herët të bën shumë atë zotin se një person që kanë vetëm një vend, edhe ti hap syt më shumë, të përgatit për jetën, të përgatit kjo me dal kështu jashtë. Edhe tek e fundit për shkakun, nëse menoni për më lart, jo për me pas një profesion të mirë, për me pas një jetë të mirë, duheni me sakrifiku pak. Që për shkakun kum sakrifiku pak për familjes teme, e di që keq milon për shkakun familjes vet, po sfoki njëherë njëri, po du të dosen e milon anash për me arrit diçka. Kjo për, jo vetëm për këtë punë, po për gjithë shka njëtë kjo ligj vlenë. Qështu se si shumë e zgata në ashta. Tjetër diçka, s'po diçka mi u thonë, ju e dini të ashti se unë pishon Kosovë, rininë e Kosovës, valaj po më dhimën ka një nënë, se ti tash një person me 200 euro roga, sa pi marë 220 euro, 9 torë, mi majtë në kam, kamarjerë, edhe asë një ditë najherë pushim s'pjopin, doj, doj veta, e mandena njerit pjahu ket ato motive, ket ato qëllimet pjahu pjabën zero, pse a i për një me punu që aty, asë po ka ko me mësu, ose asë po ka ko me bo nëj aktivitet, ka nëj person përshan e ka marak, që si une, ka marak shumë sportin, kam qef më marrë me sport, po ti, parameno këm punu verën, që kesh në Kosovë, punova, a i ta shti me punu, pse se po duhet, parja po duhet, a shti folin drejt, rrim shtrejt, që shashe folin drejt. Hina me punu, në utëllarje kumi me punu, hina ta shajt punoj, që të fitoj pare që të marrë ushqim, që të marrë kile, që të blejt ushqime, sene, që ta... Po qëfar ti hina me punu, 5 kile i thash veç të punu, pse, se puna ronë, si jam su kur së mësosh, edhe që shumë. Edhe i thash 5 kile, edhe mo, janë, mandej thash, apet erda se në tashën kam fillu mësimët, janë online po, po duhet me nejt pak ma strikt, ma si se në Kosovë nuk po mundesh, me, s'po muj mu stabilizu mirë me asje. Abi. Bi video që kjo rënda se ardhë kë roja i konviktit pale shka e gjithë më kani e që shke që të thamë po vazhdem e që aty që e puna e që shtash pande ardhë tash jam këtu po munona me bon qështu me mësu ka pak me mjarri qëto senet do qëllime i kam edhe unë njetë si qdo kusht tjetë e që shtash e në Kosovë mande pi kuptoj ata njerës për shambull që po dënë me shku. Jo po dojnë me dalë jashtë, jo me dalë në Gjermani, jo me dalë në Austri, jo me dalë në vende tjera për me punun. Pse? Se, seriosisht, nashtë edhe atje të lodhin në për vende tjera, të lodhin, ama kur për marri shparën, që me thonë po ta hek qatë mundin po ta hek. E kum ledzu një fjallë në Instagram, as diku të theke, pak është me, që me thonë me ironi, sa vujnë, për ma mirë vujnë, theke, për Kosovën, se sa me vujtë në Kosovë. Se pedi valaj shumë po më dhimën në rinia, jam të shku domë se ka dhe të na ka shumë e shumë talenta, ka shumë njerës që me të vërtet mundën me arrit shumë një, po që shtash kushtët, geografia, pak është edhe që shtën ata kaderësht, s'ki qka me bon, duhemi sabër me bon, veç me punu sa ma fort, zdoemi me gjithë shumë e shumë, që shme thonë bahane me gjithë me asi për më unallë, më nësë me punu, duhe me hecë, e kuptoj se ka për shambull, suksesi është me spasmenimi tem arritet, po dikuj qatë rukët suksesit i del një guri madhë, munohet me shtyje me shtyje sune shana, dikuj t'i del vesh një guri vogël e gjune dhe vazhdojnë për para. është kolaj me arrit për shambull në kratë babës që thënë, e me hecë veç me hecë për para e mu bo dikushi, po është ma mirë që thënë ata me dirë stëndë edhe me ditë vetë, se për shambull një punëtor që ka punon, a i e di shumë ma mirë për shumë që ku e argjon që atë pare, që asisë saj që e argjon atë paren që se ka fitu me dirës, e si do këtë hiqë kur gjon. Shpesoj që ju ka pëlqyë kjo video, ka një koncept ketë tjetën, e nëse do një nëj sen me ju kalzu, nëj sen që shkum ka lukë, të shkum bo tek, ose nëse do një me ditë diçka ma shumë rrëth Turkis, që ka përdo një disë që ta shënë men qëto sen e se jam të folë kështu, mëran, nëse do një shkru një në koment, qëta përshan nga të rego pak ma shumë ose kështu ose ashtu ju këshëm kalzu i që pa problem. Edhe nëse ju pëlqen kjo video, bani një like, nëse do një me ndjej kanalin, bani një subscribe, shimi videot e tjera, peace out.